Sot në Tiranë pra luhet sfida Shqipëri-Çekinë e Rulbinja, një nga më të rëndësishmet, por jo vetimtare, për kualifikimin në Gjermani 2024. Në këto momente ne do të lidhemi me gazetarin ton atje Eno Skarço, i cili do të na sjell atmosferën në arenën ndërkombëtare. Përshëndetje Eno, fjala është për ty për të na sjell atmosferën e ditës së sotme atje. Përshëndetje Ardita, ky shesh që pas meje tashmë është i zbrazur, pas pak orësh do të fillojë të mbushet nga tifozët, sepse do të jetë një stadium i tej mbushur për ndeshjen me Çekinë. Dihet mirë se çfarë rëndësie ka kjo ndeshje për kombëtaren shqiptare, ashtu sikur se ka theksuar edhe tekniku brazilian Silvinho në konferencën për shtyp, nuk është vërtet vendimtare, por është shumë e rëndësishme sepse na afron pastaj në rast të një fitore vetëm 2 pikë larg kualifikimit matematik për në Gjermani 2024. Kështu që në këtë prizëm, përqëmërit janë shumë të larta, qoftë nga lojtarët, qoftë nga stafi teknik, qoftë nga federata, por mbi të gjitha nga tifozët. Tifozë që e kanë treguar përqëmërinë e tyre me interesimin e jashtëzakonshëm për bileta, biletat që u zhduken në pak orë në momentin e daljes në shitje, dhe tashmë ne presim që ky stadium të bërë ras me afërsisht 22.000 tifozë në mbështetje të kombëtares kuqezi. Sigurisht ende nuk janë të pranishëm në afërsi të stadiumit, sepse bëhet fjalë për orën e ndeshjes që është 20:45, deri atëherë ka kohë. Portat e stadiumit do të hapen në orën 17, ndërsa hyrja mund të fillojë gradualisht për të mos pasur rradhë të gjata në stendat dhe në hyrjet e stadiumit. Kështu që në këtë moment ne shohim vetëm një kufizim të pjesëm të zonës së stadiumit, janë në afërsi të stadiumit dhe zona e medias që është e bllokuar për momentin, ndërsa në anët e tjera mund të kalohet rregullisht. Ndalimi i qarkullimit që është parashikuar për makinat dhe për të lehtësuar qarkullimin është ajo e orës 13. Deri atëherë trafiku është i lirë në të gjitha akset rrugore, ndërsa në orën 13 pra do të fillojë zonat dhe akset rrugore për rreth stadiumit do të bllokohen për automjetet për të lehtësuar kështu sa më tepër të jetë mundur edhe kalimin e tifozëve që siç e thash do të jenë të shumë të pranishëm në stadiumin në Arena Kombëtare për ndeshjen mes Shqipërisë dhe Çekisë. Kujtojmë që nga Maqedonia dhe nga Kosova janë duke ardhur një numër shumë i madh tifozësh në mbështetje të skuadrës tonë kuqezi. Faleminderit për këtë informacion që na dhe në këtë momente. Ne do jemi gjatë gjithë kohës në lidhje të drejtë për drejta dhe me gazetarë të tjerë dhe me rubrikën sportive dhe me edicionet e tjera të lajmeve. Të uroj suksese, i uroj shumë suksese edhe Shqipërisë në këtë ndeshje.